Për shëndetje meq, dhe ndjekës të kanalit Kuzhina Djalit. Jeni me mu danin se ju ka mungu që një javë pa receta. Në thonë 5 dit i bije. Po kam qene pushime dhonë. Edhe bas pushimi tash po startojmë me receta. Sot do me përgatit një drek me kungullesh që bëhet shumë e letë. Keni me po tash, do më thonë përberë si t'jen një kungulleshke e ma dhe kështu se mund një 2-3 copa me t'fresta kështu ma t'vogla që janë. Një rinde që kena me i gri, 2 ve, nën lugë mjell, apo 110 gram mjell, 3 lugë të gjelës ajk, apo maz, tash e shojmë në vjem se që keme pregadit, tash se pari, e marim kungulleshken dhe e grim. Nga dalë në re. Ja, kështu e grim. E grim krejt imt. Nga dalë. Edhe ja. Ta që kemi gri. Edhe. Ta që vazhdojmë me dy lukë krep. Arsyeja është që i përzim edhe i lojmë për 10 minuta që ta lëshon ujin, sepse lëshon shumë ujë. Edhe kena me ja heq ujin tani. Ta shilojmë, diri sa që lëshon ujin këta, ne kena mu mirë me pjesën tjetër. Edhe që tash, tu kemi një fërtere, edhe pak këzvaj u liri. Vetëm pak. Edhe këtu kemi gjysmë me qepe. Kena me fërgu me mish, do më thonë. Ja, edhe këtu pak mish kemi, jo shumë. Unë e kom e bo vetëm për 2 persona. Është drejk, nuk është as darkë që me ungi shumë, po. Ndojnë pak. Edhe i qesim pakës. Mishin e marinojmë tani që dëshironi me veget, me biber, me kështu vetëm pak. Ta që përgoj mishin deri sa të lëshon ujin kungulleshka. Apo ma sakt kungull të thojmë ashtu. Edhe tash këtu e kam mishën, edhe mishën e herën. Edhe që tash, ja që shkanë shu ujë. Edhe tash kena me vazhdu me i kesh nga ujë. Ja, kështu. Edhe tash këtu i kemi blu edhe prap në blender pasi i kemi heq nga do më thonë nga uji. Ja i kemi blu kështu. Edhe tash vazhdojmë. Kripen. Ja, kështu. Një lugë e gjys. Gjys me lugë e biber të zi. Edhe huder. Ja, kështu. Bëjmë hudrër të freskët. Vetëm sa për aromë.
Po ashtu edhe jogurtin apo ojkën mundeni se kos dhe dy ve. Edhe i përzim njëherë, mirë. Edhe erza apo veget një lugë. Të janë gjithë mundë si pas dëshires. Ja, kështu. Edhe tash vazhdojmë me mielin. Të më thonë në në lukë. Vete me të qesim nga dalë që të përzit më mirë. Ja, kështu. Edhe tash i edhem vaj me dhe e lojm edhe pak me u nxej apo me u skuq me më nxejtësi jo shumë sepse na kap shumë tani po duhet mos me qenë shumë nxejtë edhe nuk e bën djegjen shumë shpejt edhe ke më të lehtë me rrotullu tani me do të thonë me manovru me to ka dush. Edhe ja tash. Kështu. E hapim të në antë. Ja, kështu. Edhe e lojmë në zjarë të lartash. Edhe që tash e kemi lënë dikun për 7 minuta. Ja. Edhe e vëm kështu. Ja, kështu. Mishin e grirë. Edhe pakës kaçkavallë. Edhe e marrim mbron tash. Edhe ja. I lajmë edhe pak që të shkrihen apo që të shkrihet ka kaçkavalli. Edhe ngjyrën e ka shumë të mirë. Ja sa bukur del. Edhe reshkët kështu bëhet shumë e mirë. Provojeni, keni me pa dhe vetë, gjithmonë nuk ju kam të ndonjë një receta. Edhe s'do t'ju zhgënjej asnjëherë. Kur nuk më dele mirë mu, as ju nuk keni me provu, sepse nuk e qesë heqë. Edhe që tash ka përfundur. Ja. Po shifet sa mirë ka dalë. Edhe tash po e prejmë.
Kështu. Edhe ja. Si që po shifet, ka dalë diçka shumë shumë mirë. Dhe shumë e sheshme, mos harroni bënë subscribe, follow në Instagram, Kuzhina e Djalit, edhe shihemi në recetat e radhës. Kalofshi sa më mirë.